¿Quién, hermano? ¿Mía? Te abrió un chipala. Fuchi son farasot. Bravo. Ok, son bucos, son bucos, son bucos, son bucos. Viste que no ardor de sot. Chaldi de bucos sot, diale por escuchar. Fantástica. ¿Y ni mirio? Ok. Son bucos. ¿Son jugate? A mund mi tragone pak, yo lutem emra tuaj. Sigurisht unë mbaj mend me këtë memorien time prej një peshë të vogël. Por, ma tregu. Emily. Emily. Elios. Elios. Tracy. Tracy. Perla. Kam gja. Eti. Pa. Gisel. Giseli. Cindy. Edhe Cindy. Okej. Okay. Tani. Jemi gati? Shumë gati. Fillojmë tani me lojrat tona fantastike. Edhe ju që po na ndiqni, kjo pjesë ka ritëm, ka energji, ka forcë, edhe një frymë të bukur, gare, por ju nuk duhet të mërzitemi me njëri tjetrin, kush fiton ose kush mbaron. Ja, okay. Mirë. Fillojmë. Ju shpjegoj pak lojë. Kemi një pilon. Filun, një virun, edhe shumë topa, shumë gjysh. Shumë gjysh. Në, me pirunin, kam dhe mikrofonin tuk e doja, të mbajmë kështu, po, e duhet ecin se cili ke, si që vetë ajo? Ke kutia vetë, që s'po më vinte fjalla, edhe kush edhe më shumë topa brënda për 2 minuta. Okej? Okay? Atëm. Për këtë lojë, unë kam menduar të vi sot Tracy edhe Emily. Okej. Okay. Hajde këtu të tukë. Gati. Kujti bie topi, s'ka problem, vazhdojeni aty ku jeni, eh? Mos u ktheni mbrapsht. Gati, fillo! Duhet pak shpejt, duhet pak ritëm. Bravo. Okej, okej, okej. Keni frikë edhe për ato, s'ka problem, ajo është, po vetëm duhet shpejt. Sa më shpejt, po shpejt, sa më shpejt. Sa më shpejt. Kështo. Javi pak zemër. Tracy, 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 Emi, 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 Tracy, Tracy. Tracy, Emily, Emily, Emily. Sa minuta janë? Bravo! Okay. Atë ka problem. Më kje jeshtë. Më kje jeshtë. Ba, kje jeshtë, o kjallë. Kjo është e fundit. Kjo është e fundi. E fundit, e fundit kjo. E fundit. Bravo, stop. Okej. A i marim pak. Kjo është për ty. Edhe i numërojmë atje. Jemi gati? Mund të ullë shoku të lutëm? Bravo. Fillojmë me Emilin sa topa ka hedhur, por 2 minuta. 1.
bravo. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bravo. Okay, bëj një Eduardo Kitja? Bravo. Edhe ju nga ekrani mund bëni një Eduardo Kitja? E di ju, a më dhejt shumë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bravo. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për një herë Eduardo Kitja. Edhe ulemi në përvende.
Ja pra, kjo është loja tjetër. Më pëlqen shumë kjo loja. Fantastike. Çfarë mund të bëjmë ne me një pjatë në shtëpinë tonë? Për të njerëz se ske mikrofon. Mund të hajmë tort. Torta. Edhe kur morale do pjatat. Ashtu the ti, çka ka aty? Çka ka? Çfarë më theqi parë? Më hajt buk. Po ti, të hajt buk shoku? Ja. Mirë. A do vini me mua? Ju të dy? Hajde. Okej. Hajde bak më këtej. Hajde bak më këtej. Ktheu. Okej. Ti je? Eliosi, për ata që na ndjekin nga ekrani dhe Giseli. Me ne. Jemi gati? T'ia shpjegojmë edhe publikut si është loja? Marrim një pjatë këtu dhe duke ushtrir si një gjarpër, si një gjarpër ose si një ushtar kur bën stërvitjen e tij ose si një kërrim. Kjo është më bukur, më pëlqen. Ose si një kërmjell. Okej, okay, e qonë dhe kush nga ju i qonë më shpejt të gjitha një nga një. Vetëm mos haroni që nuk duhet të kthejmë kur kurizin nga kamera. Okej, okay? Jemi gati? 1, 2, 3, filo! Mirë pjatë, kome. Me skuadrën këte. Ale bëjmë një duar të kjeti e fort, fort. Oke, okay, tani, kur të mbaroni këtë, do vini dhe do jeni në këmbë, do t'i merni dhe do t'i qoni në këmbë. Jo më shtrirë. Oke, okay, gati. Oke, okay, hajtë jeni në këmbë, ansore, si që ta me qipa. Qo, në këmbë, në këmbë, hopa, oke, okay, në këmbë. Qo dhe t'i shoko në këmbë, bravo, ashtu. Okej, okay, ansore si që lam që parë jo nga pupuqin nga kamera, bravo. Ha, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, shumërësizë. Bravo. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe... Ok! Ma! Yeah! Dhe fituesi si për ne sot është... Giseli! Giseli! Jepi një përqafim shokut, se ju jeni shok. Bravo përqafoni, kjo është me rëndësi. Bravo, falem desh. E puqe? Shumë mirë e bërë. Bravo shok. U lodhe? Okay. Lodhe me pjata e fitoj Giseli. Por ne nuk mërzitemi. Ska problem. Apo jo Gisel? I kemi njëri tjetër, i kemi gjanë shumë. Bravo, edhe lozni futbol ju të dy? Shumë mirë. Në lagje. A ty, ju lënë të lozni futbol në lagje? Del në një që për të edhe, aaa, mos lozni me topa të zilë edhe po fletë gjumë. Apo jo. A ty kemi një murë, edhe është në dyqan bra pa murë dhe ne i gjumë me topë. Luajmë aty se është kështu si portë futboli. Dhe aty i gjuajmë. Po në një fush nuk ka atje ke lagje ju? Jo. Vetëm lulishte kështu, me plaka. Vetëm lulishte me plaka. Edhe në mes ka një shesh balte. A ti kishe shesh balte së klaqen e jo, si dërkutha të vegjel, e? Bëj dhe gjërë me bicikleta aty. Po kur shkoni në shpika e shesh balte, së pësaj bërtet, mami? Që e bërpis? Ja, ja, nuk futëm, vetëm rrin me plaka, lozni. Rrin e atje, lozni pak. Ja, shumë. Okej, okay. Vjen ti Cindy me mua të lutem? Cindy, bravo, dhe nga kjo krau këthej. Edhe Perla. Shikoni, ju dhe bëni këtë lojë me pjata, si që bënë qunat, por... Po, me një këmë. Me një këmë. Po, si kur jemi dënuar, se kemi marrë një katër në shkollë. Dhe kur të këthejemi, da e cimë shumë normal. Po, bravo, ju e paska një kuptuar lojën. Jemi gati? Po. Okej, okay, 1, 2, 3, filo! Rolë me i këmë, me një këmë! Këthimin e bënë ashtu. Shumë mirë. Hadi, bëjmë një duar të kitë edhe japë bakë zemë.
Me një këmbë. Bravo Bela, ajo dy. Një. Duke se përfiton Bela. Më duke se përfiton Bela. Me një këmbë, Mocaron, me një këmbë. Ku shkoni? Me një këmbë. Me një, me një, me një, me një, me një, me një. Oho. He he. Dhe ja pra. Bravo. Bravo Cindy. A le këtu të lutem? Ulo. Shumë mirë. Po japoni me të dyja marrë. Kjo është më rëndësi, jemi një skuadër dhe një grup. Kemi xhan. Do të japoni. Bravo, jo kam shumë pra. Fajm dhe i shumë shoku. A ta put pak faqe të? Ok. Mund të ullin në përvënde? Bravo. Qetur? Hmm? E di? Okej. 2000 lekë që në të luta.
Si e ti, je shumë e mi. Kam gjan, edhe ty, kam shumë gjan. Ty të kam që të kam, edhe ty të kam që të kam. Po dhe faqen se dua shumë. Okej, okay. I e fshiu. Pse e fshiu, ma? E të putë prap. Gjala se e fshiu, tashin. Okej, okay. Okej, okay. Okej, okay. Shumë mirë. Tani, të dashur Kalamaja, që fem një sekret, është shumë e rëndësishëm. Është fantastik fare! E, i gjon, tani. Unë sot kam menduar të bëjmë disa lojra me ju. Yeah! Lojra me... Qa lojës? Lojra të bukrat fare, më gjitha më bukrat në gjithë toksorin planetin tonë. Loja! Loja! Jemi gati? Me qëfar gjëra? Me qëfar gjëra? Ja, të në shikon në shikon. Vini pak qëtë. Qo? Të qishë kjo në bjë me shume? Bjëllën i të gjithë shumë. Bravo. Bjëllën qëtë. Se ki ka qëmë flok? U vëro? Se ki ka qëmë flok? Se kam ka qëmë flok? I kam bler. I ke bler. Po, po ti pse ke ka qëmë flok? Njarit. Edhe mu njarit. Se kri. Se njarit i ke bler. Po gri kam se jam plak. Tani, bani pak duat që për para, do ju tregoj një histori fantastike. Mi? Bravo, bani pak. Gjini pak duat që për para? Të gjithë. Bani kësion? Bravo. Tani bani kështu. Bani çuk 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 çuk. Okej. 1 2 3 hop. Paj. Tani si ti keni kështu? A kthejmë dot kështu më para? Provojë. Ha? E kthej dot. Si 1 2 3. Hop. Qa upe? What? Ok. Vishë për që krasë. Edhe njërë si që lamë, bajni pak duar të kështu, bravissimo. Bajni pak duar që, ok. Historia është kjo. Një herë, në një fshat jo shumë largë nga këtu, jetonte një çift prindrish të moshuar. Që, me vlokë si mua, gri! Edhe, ata kishin dalë në pension. Që të me thëmë pension? Flok! Që të me thëmë pension? E di ti? Me leke. Me qa me leke? Po ti, di shumë ku që të thëmë të dalësh në pension? Kur dalin njerëzi zakonisht në pension? Kur vjetrohen. Bravo. E di ti? Aha, okej. Okay. Pension, njerëzit dalin zakonisht pasi mushin një mosh të caktuar. Për shumë, për... 70 nash. Jo, 70. Për, më duket se për burat ose për gjaxhat, është diku ke 67 besoj, ose tash do bëhet 70. Kurse për tetat, edhe për mamat, është diku ke 60 ose 65, nuk jam shumë. 60, kështu. 60 e sipër. Urdhëro? Gjështë dhe të gjështë dhe. E, nuk po japin lajme tu gjështë dhe të katëm dhe jetë. Lajme po japin. Bëllë. E me kështu, në këtë fshatin to, jetonin ta dy prindrit e më shumë. Edhe gjyshi, gjuan të përpeshme. Shdo më gjesë. Edhe në drejt. Po, shdo më gjesë. I, shokuim, a ka mund që të gjithën vetëm të mbështet e shti pak më mande? Bravo, mbështet të vetit, Cindy? Mështë të pushtu, dhe pak aty bravo që ta shikoj pak shumë, një me një. Gjyshi, gjuan të përpesh që do më në gjithë. Po! Bo të pesh mua! Bo të pesh dy! Kurse... Kurse nëna, merte peshkun e gjyshit, që shqit të gjyshi në shpi, edhe e gatuan të. Wow! Eve, kështu... Po, vesh të grije. Edhe kështu. E, dhe fort fare kjo. Edhe kështu.
një ditë gjyshi jon shkon dhe çdo ditë ishte ata për të gjuajtur peshk. E një ditë gjyshi kapi shkoi për peshk edhe mori një libër për të lexuar. Mori një libër për të lexuar. Juve ju pëlqen librat? Po. Çfarë libër të pëlqen ti? Çfarë libër ke lexuar? Çfarë libër? Gjuha. Edhe matematika. Pse është li gjuha e? Është libër? Unë e di që gjuhën e kemi këtu. Kemi edhe gjuhën. O, gjuhë kështu që flitet? Po. Po ty që të pëlqen? Më pëlqen shumë ato prallë, atë historia, po që jam kështu librëja që i të regonë. Po pëse, kjo që i pëtërgojë nuk pëlqen të? Po, më pëlqen. Po. Bravo. Ajta presim pak, ta shi të mbarë. Mos më pëlqen. E për kështu, gjyshi i qonte nënës peshk qdo dit. Dhe nëna e gatuante. Mos të pak të lutem. Që të. Bëjmë pak qetësi? Bëjmë pak bra, të kam gjatë. Edhe kështu shkonte i çonte peshk, nëna e gatuante, çonte peshk, nëna e gatuante, çonte peshk, nëna e gatuante dhe kështu edhe ata jetonin të lumtur. Por një ditë ndodhi mrekullia. Gjyshi? Mrekullia. Jo. Mrekullia. Gjyshi? Shkoj për peshk, si zakonisht, dhe mori një libër, si që thashtë që i parë. Mori një libër për lexonte, edhe hodhi krepin. Edhe qëndroj pak, edhe priste. Dhe një momentada? Ja, një sekund. Dhe një momentada? Një sekund të lupë. Edhe kështu, prit, edhe lexo pak libër, edhe prit, edhe lexo pak libër. Grepi po lëviste fort. Bëj një trollë. A çdo po lëviste grepi. Fuçi ishte mbar. Edhe gjyshi ishte pak e moshuar. Edhe shkoi e mori grepin, edhe po e ngrente lart. Të shikonte se çfarë kishte kapu. Po, kur shikoi ishte një peshk që shkëlqente nga të gjitha anët. A ishte, më duket, ishte si djeli. Po, keni parë ju ndonjëherë një gjë që të shkëlqej aq shumë sa djeli? Po. Çfarë është? Të fjalë. Bravo. Ashtu ishte, një peshk. Ja. Një kungull. Një kungull? Po. Edhe unë shoh çdo ditë shumë kungulla, po. Ata nuk shkëlqejnë. Unë edhe me gojë. Bravo. Me hundë dhe me gojë. Edhe këta që shoh unë këtu janë. Me hundë, me gojë, me duar dhe me këmbë, edhe me shitën pall. Bravo. Ja, një sekund, tani. Edhe kështu, një sekund. Edhe kështu, ai e pa që ishte i mrekullueshëm. Madhështor! Po, edhe e mori, po peshku jon, edhe për një moment, ky miq ishte i shkëlqyeshëm, i mrekullueshëm. Ishte me gjithë xixa, edhe kishte një fuqi të mrekullueshme. Por edhe fliste. Edhe fliste. Keni parë ndo një peshk që flet? Ja. Pa. Qa po thot ju? Ja. Ku ka peshk? Ka peshk që flet? Ha. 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 Edhe kështu. Ky. Ku ka peshk? Po. Ta shi një sekund. Më thuaj. Se këto thonë po, por nuk kam dhe një peshk që flet. Po bjo, vetëm papagall ka që flet. Po. Edhe thot vetëm tre llafe. Alo? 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 Kush je? Urdhë! Mirë pafshi! Ta! E krediti juaj ka mbaruar. Pip, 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 pip. Një sekund. Edhe kështu që e lam ke prava, se po hape më shumë. Edhe ky e pa peshkun. Edhe tashi peshku filloi të fliste dhe i tha: "Të lutem, zotëri, në qoftë të se ke pak zemër të mirë, mund të me edhesh përsëri në pellgun ku isha?" Po. Po, i tha gjyshi jo, sepse unë faktikisht i dua shumë të gjitha gjallesat, po ti qenë ke i mrekullueshëm. Edhe kështu, peshku i tha, gjyshi ton, unë do të plotësoj çdo dëshirë që ti do më thuash, sepse ti më shpëtove jetën.
Edhe gjyshi jon nuk i kërkoj shumë gjëra. Por shembull, po t'ju kishte ndodhur juve kalamaj. Çfarë do t'i kishit kërkuar peshkut që t'ju plotësonte? Çfarë do doje ti? 10 gjëra. Çfarë? Një makinë. Aha. Një ator. Aha. Një park me lodra. Park me lodra? Kjo është më e bukur se makina dhe motor. Të mësoja më shumë në shkollë? Po. Po te ke ndorë vetë? Vetëm matematikë jam i parë. Vetëm matematikë i parë. Po ku je i dyti? I dyti kush është? Okej. Jam në vrap. Në vrap, mirë, shumë mirë. Edhe kështu, peshku jon i plotsoi gjyshit, i dha gjyshi jon faktikisht që thash më përpara, nuk i kërkoi shumë gjëra. I kërkoi vetëm një pak ushqim për atë ditë. Shoku. Edhe kërkoj vetëm pak ushqim. Edhe po, sepse gjyshi nuk donte shumë gjëra. Po duhet i mirë që ti jepte ushqim, po ti jepte edhe një shtëpi. Ja prit një sekond. Prit një sekond. Se ti e ke menduar shumë mirë sinti. Edhe kështu, gjyshi jon mori vetëm gjyshi jon mori vetëm pak ushqim çfarë donte për atë ditë. Mori pak ushqim çfarë donte për atë ditë. Edhe kështu, kam një mis të vogël këtu që bën bzz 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 her pas. Edhe unë duhet ta zbërtej që ta dalik. Edhe kështu gjyshi jon mori ushqimet dhe u nis për ke nëna. Shkoi ke nëna edhe i tha, i tregoj gjithë historinë. Hey, e dashur grua. Si je? Mirë, në shtëpi, mirë. Gjithë mirë, kalamaj, mirë. Edhe kështu nëna jo s'pante më bën pak mirë në mend. Edhe i tregoj që kishte takuar një peshk. Edhe ky peshku qelloi që ishte i artë, edhe mund të plotësonte dëshira. Edhe nëna i tha, po çfarë kërkove ti, i tha? E ky gjyshi tha, unë nuk i kërkova shumë gjëra, sepse unë nuk doja që të shfrytëzoja rastin. Doja vetëm që ai të më jepte gjërat për të jetuar ne. Edhe sot, edhe nesër, edhe në ditët në vazhdim. Hej! I tha nëna. Po gjbara, more, i tha. Pse si kërkove një çantë për mua, me lëkur gjarpe, me lëkur krokodili, me lëkur majmuni, me lëkur. Po unë desha edhe tjera, desha edhe një palë kopës, desha edhe një palë qizme, desha edhe një qa quhet kjo? Gjakit! Desha edhe një gjupë, hej! Si i të iku kjo? Edhe një fustan. Edhe një fustan, ja, ja, ti pike nënës, ja, nëna. E kupto? Edhe një kapele. Edhe një kapele, bravo, bravo. Të lutem nëna, mos kërkohë më gjërat të tjera. Edhe kështu, nëna filloj të i rendiste të gjitha gjërat. Dua këtë, dua të, dua këtë, dua të, dua këtë. Edhe gjyshi jo. Edhe pak nëse ki. Zdite që atë bënde i shkreti. Edhe shkoj ke peshku, ditën tjetër dhe i tha. Të lutem, i tha, unë faktikisht të kërkova vetëm gjërat për të jetuar. Por kam gruan time, e cila ka disa dëshira të vogla. Të vogla. Qa donte ajo? Zdo dhe shumë. Donte qa çanta? Po? Qfar? Qa këpuc? Qa gjaketa? Qa gjupa? Qa gjupa e që tila gjera, e kupto? Po, disa kapele, disa fustane, disa... Qa mund të duan gocat edhe nën? Qa vaf, edhe kështu. Edhe kështu, po një ditë, shifë që fa ndodhë, shifë që fa ndodhë, se të mrekullushme. Por, gjyshi tashi, ja kërkoj peshkot, peshku ja plotëson. Gjyshi e kërkon të prapë, kapele, këpuce dhe tila gjëra, i kërkoj një shpi, i kërkoj një motor, i kërkoj dy makina, i kërkoj shumë gjëra. Edhe peshku, gjdo ditë, hajde bëjmë pak, nxirë një pak një dy gjista që për para, e bëjmë. Fa! Peshku ja plotëson të, ja plotëson një gjitha. Por, lakmia arriti diri në ato pikë, sfar një ditë, kjo është pak e trishtushme, edhe më duhet pak qëtësi, për e pak shhh. Lakmia arriti diri në ato pikë, sa nëna i tha, përse more burë, ne i kemi të gjitha tani. Kemi makinë, kemi 4 shpi, kemi një shpi në plashë, kemi një shpi në malë, kemi një shpi në fushë, edhe një shpi në kodër. Pse nuk e ham ato peshkun që bën këto mrekullit, edhe të bëhemi ne me fuqi si ai, që të kemi mundësi të plotësojmë vetes çdo dëshirë. Po gjyshi ton kjo nuk i pëlqeu. Sepse gjyshi e kuptoi që kjo nuk ishte gjë e mirë, sepse njerëzit që zakonisht në jetën tonë na ndihmojnë, ne nuk duhet të përpiqemi t'ja u kthejmë në një mënyrë të keqe. Po duhet të përpiqemi të jemi mirënjohës.
Por gjyshi si ja priste dot nënës, nuk ja priste dot. Edhe vendosi të shkonte ke peshku. Edhe ti kërkonte që ky ta merrte me vete, e ta skuqte dhe ta hante. Edhe peshku jon, e kuptoj, se nuk është budalla. Vërtet themi ne, ke tru peshku, por tru te peshkut, aha, e kuptojnë se ai është inteligjent. Ai e gërceu, ai shumë lart dhe u zhyt ai shumë poshtë dhe nuk doli më asnjëherë. Edhe kur gjyshi shkoi në shtëpi, i kishte humbur dhe ato që kishte pasur më përpara. Dhe kështu nëna me gjyshin ton kuptuan që njerëzit që gjithmonë i kanë ndihmuar në jetë, ne duhet i bëjmë si kalove, mirë, si ke qenë? Mirë. Hajde bujt pako. Ne duhet i bëjmë vetëm gjëra të mira dhe nuk duhet t'ja kthejmë kur. Shi zogu atje. A bravo. Me asnjë gjë të keqe. Okej. Okay. Hajde vëmë një dorë të gjithë këtu edhe e bëjmë një betim. Vendosni sipër dorës time. Bravo. Edhe bëjmë një 1 2 3. Uhu! Hajde edhe një herë. 1 2 3. Uhu! Dhe kështu dhe ju të dashur spektator, kur mos ja ktheni me të keqe atyre që ju kanë bërë mirë. Sepse ne duhet i duam të gjithë njerëzit. Dhe un pipi pipi, ju them. A di putën dhe ne, të gjithë bashkë. Bravo! Bravo. Edhe kështu. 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 Sa më gjuan mua? Un të kam gjatë. Okej, okay. Një sekond. Un të kam. Një sekond. Tani, a do vish pak me mua në shoku im? Bravo. Ti qëndro këtu. Të shpjegojmë pak. Do bëjmë një lojë. Jemi në
pjesën tonë të lojrave. Kjo është pjesë fantastike. Ju pëlqen të lozni? Po. Okej, okay, vetëm pak. Okej. Okay. Loja është kjo. A mund të ta shpjegoj pak? Ngrej një këmbë kështu. Një këmbë kështu, edhe ti do shkosh. Një sekond. Një sekond. Marrim pak disa topa. Bravo. Dhe i vendosim. Ti ke topat blu. Do marrësh vetëm topa blu. Kë shef që janë topa blu, merë një top blu, edhe shkon me një këmë kështu. Çak, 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 çak. Hedh një blu. Pastaj kthehesh këtu me të dyja këmbët, merë një blu tjetër edhe shkon prapë me një këmbë atje. E kuptuat lojën? Okej. Okay. Njësoj do jetë edhe për pjesën tjetër. A mund të vish lisindi me mua? Të lutem, bravo, ta drejtojmë pak tek kështu. Okej. Okay. Ti e kuptove lojën? Po. Me një këmbë ti merr s'ka rëndësi, e bëjmë kështu. Kush merr më shumë topa? Edhe i çon atje. Pastaj në fund. Jo, nga një vetëm, por s'ka rëndësi ngjyra. Okej? Okay? Merr një e çon në një këmbë ti ti çop. Vjen prapë. Merr një çogo këmbë. Po, kur të kthehemi kështu, do ecim me një këmbë? Do ecim me dy këmbë kur ktheheni. Okej, okay, jeni gati? 1, 2, 3, fillo! Mocaroni me një këmbë. Jo. Do të shkosh tu. Do të shkosh tu, Stindi. Stindi këtu. Tu, me një këmbë këtu. Okej, okay, bravo. Fillo. Bravo, me një këmbë në për ato. Okej. Okay. Bravo, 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 bravo. Hop, hop, bravo. Okej. Okay. Bravo. Kam gjatë. Me një këmbë. Jo, po mos e fillon nga e treta, fillon nga e para. Bravo. Bravo, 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 bravo. Okej. Bravo, Joku. Hajde, bravo, Cindy. Po, jide, jide. Hajde, shpito. E, kjo është e fundit. Shpito. Shikojmë pas kush ka bërë më shpejt dhe kush ka edhe më shumë topa. Ka problem, merë aty kuja. Okej, okay. Bravo, hajde, stop! Okej, okay. Merë një pak koshat, ti shoku merë të verdin, si ndi merë e shqilin. Hajde një këtu, hajde numërojmë pak bashk. Sa, topa, e numëron ti të lutëm, sa kjeti, merë dhe hidhi aty. Një, dy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bravo, bëjmë një dorë të kiti për shokun tonë. 11 dhe vendose aty. Bravo. Hajde. Tani i shohim Cindy. Fillon. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Au! Për një. S'ka problem. Jep tani prak dorën njëri tjetrit. Çoho ti Cindy, bravo, bravo. Edhe mund të përqafoheni. S'ka problem. Përqafoj pak. Po që apo e përse kemi gjanë? Kemi gjanë njëri tjetër. Kjo është pra fryma që na duhet këtu në grupin tonë. Bravo! Oke, okay, qo edhe atë jeshilën atje. Dhe tani, a do të abonu ju të dy? Pa! Hajde të apropojmë pak, hajde këtu. Ti e këtu. Shikon. Jeni shumë të mirë. Gati, filo! Bravo, shpita. Bravo. Oke, okay, hajde të shumë brap. Me një top tjetër. E, qoko, ullu, ullu, ullu ti. O momentaj. Bravo, bravo, ide përka, hajde, bravo, me një këmë, okej, okay. Bravo shpiti, hajde dhe pak, okej, okay. Bravo, bravo, edhe një, stop, ej, shoku, Shoku, bravo, falim dhe që po i merti ato. Hajde me mua këtu të lutëm. Ullu këtu këto ka? Ullu këto ka? Bravo. Ti ke ullu dhe ti? Oke, okay. A fillojmë ti numërojmë? Bashk? Një. Dë, tre, katër, pes, gjasht. Bravo, bëj një toke këtu. Bravo. Ti, numërojmë ti? Gjasht, gjasht! Hihi! Goni!
Hej, të dashur kalamaj. Kam ardhur me disa topa me ngjyra. I shikoni topa me ngjyra? Dhe ju që na ndisni nga ekrani. Ja, një sekond. Vetëm një sekond. Do bëjmë diçka. Secili nga ju do gjuaj tek. I shikoni katër pjata që kemi? Po. Okej. Ti do gjuash katër topa. Edhe do shikojmë katër topat në sa pjata do t'i vendosësh. Ju mund të gjuani ke e para, ke e dyta, ke e treta dhe ke e katërta. Okej? Okay? Filloje ti me topin e parë, duhet ta vendosësh, duhet ta hedhësh brenda në pjatë. Okej? Okay? Fillo. Okej, okay. Pari jashtë, edhe një. I dy jashtë, edhe një. Bravo, i tre jashtë. Po s'pas ke qenë para, sa me shumë një nishan. Edhe një. Kjo është moment i jotë. Fila! Okej. Okay. Ka problem. Pari. Me të dytin, shokun ton tjetrin. Urdra, provojnë ti, se e s'ke pjata. Duhet e edhesh brënda në pjatë, pa dhe një. Bravo, ke edhe një. Oke, okay, edhe një e fundit për ty. Ahu! Ka problem, ti ke, bo, ti ke një brënda në pjatë. Që dhe një të tani, ti ke fituar një pik. Provojnë me ty Katalia. 4 herë, duhet ta hedhësh brenda në pjatë. Brenda në pjatë. Nuk të tham që të rrezosh tavolinën. Ka problem. Edhe pak, mos u mërzi. E treta e vërteta. Jo, kjo është e treta po tani. Brenda në pjatë. Po jo, jo ta vrasësh pjatën, më hidhe që të qëndroj këtu. Po. Bravo, Katalia. Provoj ti Cindy. Të kujdes. Edhe një. Edhe një. Au! Ky është topi jot i kuq. Dhe final për Cindy. Jemi ke Cindy. Dhe fituesi për këtë lojën tonë, të dashur spektator, është Nito. Nito! Me një top brenda lojës. Brenda pjatave tona. Okej, okay, ulu pa Katalia. Bëjmë një. Një gishtë për para të gjithë. Kështu? Dhe themi, ju falenderojmë të gjithë që na ndoqët sot dhe ju duam shumë. Miru, pa qenë!